Faleminderit shumë, mirëmbrëma të gjithëve, shumë i nderuar avokati popullit Zoti Qelaj, të nderuar homolog të avokatit të popullit nga vendet të ndryshme të botës, shkëlqësi, ambasador, përfaqësues të institucioneve vendore dhe ndërkombëtare, shumë i nderuar ish president Sejdiu, të dashur të pranishëm. Zonja Ministre, natyrisht dhe të gjithë ju që jeni sot në mesin tonë. Të gjithë njerëzit lindin të lirë, të barabartë dhe me të drejta e dinjitet. Kështu e përcakton edhe vetë deklarata universale e të drejtave të njeriut dhe pikrisht me këtë parim universal, që vazhdon të frymëzoj breza të tërë, sot shënojmë një qerek shekulli për kushtim, punë dhe vizion të institucionit të avokatit të popullit në mbrojtje dhe promovim të drejtave të njeriut. 25 vite përfaqësojnë një udhtim të gjatë sfidash, fitore të rëndësishme dhe një betim të pandërprer për t'i dhënë zë secilit qytetar e pa dallim, sidomos atyre që shpesh mbeten në heshtje. Të drejtat e njeriut janë shtylla mbi të cilat ndërtohet demokracia, syndimi i ligjit dhe stabiliteti shoqëror. Është pikrisht mbi këto vlera, mbi të cilat është ndërtuar edhe vetë rendi ynë kushtetues. Asnjë shtet apo shoqëri nuk mund të quhet demokratike nëse nuk i respekton këto vlera, nëse nuk i mbron dhe promovon të drejtat dhe liritë themelore të qytetarëve të saj. Tash e 25 vite institucioni i avokatit të popullit ka qenë ndër gardianët kryesor të këtyre vlerave, nëpërmjet angazhimit të cilit krahas institucioneve të tjera kyçe ka bërë që Kosova të renditet të ndërvendet më demokratike në botë. E për këtë, dua ta përgëzoj këtë institucion dhe gjithë ata që ndër vite janë angazhuar në këtë kauzë. Sundimi i ligjit merr kuptim të plotë vetëm atëherë kur ligji zbatohet njësoj për të gjithë, kur institucionet janë të pavarura dhe kur vendimarrja udhhiqet nga parimet e drejtësisë dhe dinjitetit njerëzor. Në këtë frymë ato na kujtojnë se secili vendim, secila reformë institucionale apo politikë publike duhet të ketë në qendër të vëmendjes njeriun, të drejtat dhe liritë e tij. Në arkitekturën tonë institucionale të përcaktuar me kushtetut, institucioni i avokatit të popullit ka zënë një vend të pazëvendësueshëm. Si institucion i pavarur, avokati i popullit është bërë zëri i atyre që shpesh mbeten pa zë, mbrojtësi të drejtave të cënuara, monitorues i punës së institucioneve shtetërore në raport me qytetarët, si dhe kontribues në respektim të standardeve më të larta ndërkombëtare të drejtave të njeriut. Institucionet tona kanë detyrimin kushtetues dhe ligjor të përgjigjen kërkesave dhe rekomandimeve të avokatit të popullit, sepse rekomandimet e këtij institucioni duhet konsideruar si një bazë fuqishme udhëzuese që orienton drejt parandalimit të shkeljeve drejtave të njeriut dhe korrigjimit të tyre sa herë që ato ndodhin. Duke i marrë ato seriozisht, në institucione forcojmë themelet e demokracisë dhe sigurohemi që dinjiteti i secilit qytetar mbrohet pa kompromis. Kjo është Kosova jonë. Kosova që ka dhënë shembull që nga liria e në veçanti pas shpalljes së pavarësisë për garantimin e të drejtave të njeriut dhe një sistem kushtetues ndër më të avancuarit në botë sa i përket mbrojtjes së këtyre të drejtave. Dhe natyrisht që si një popull që ka kaluar në genocid, krime kundër njerëzimit, krime lufte e represion, jemi të gatshëm çdo herë të sigurohemi që vazhdojmë të ngrisim standardin e mbrojtjes së të drejtave të njeriut në mënyrë që të sigurohemi që kur askush më mos të kaloj periudha të rënda e të errta nëpër të cilat kemi kaluar ne. Prandaj sot, sikurse edhe çdo herë tjetër, kemi nevojë për institucione edhe më të fuqishme, edhe më të përgjegjshme, e për një shoqëri edhe më të informuar, e për një kulturë politike e shoqërore që e sheh mbrojtjen e të drejtave të njeriut si përgjegjësi, jo si opsion, e asesi si barë. Investimi në të drejtat e njeriut është investim në paqe dhe drejtësi si dhe zhvillim demokratik, ekonomik e social të qëndrueshëm.
Është mbi të gjitha investim në ruajtjen e demokracisë ndërtuar me shumë mund dhe sakrificë, e cila ndër të tjera matet me aftësinë tonë për t'i dalë zot të drejtave dhe lirive themelore të qytetarëve tanë. Të nderuar të pranishëm, në këtë përvjetor të rëndësishëm dua të përgëzoj avokatin e popullit, zotin Naim Qelaj, të gjithë avokatët që janë sot të pranishëm e që kanë shërbyer më parë dhe ekipet e tyre për përmbushjen e mandatit kushtetues me përkushtim dhe me profesionalizëm. Dua t'i uroj këtij institucioni suksese të pandalshme, sepse mbrojtja e drejtave të njeriut mbetet projekt i yni i përbashkët, një angazhim, një ideal i përditshëm i cili kërkon guxim, integritet dhe përkushtim të vazhdueshëm. Çdo ditë na ofron mundësinë të ndërtojmë institucione më të drejta, një shoqëri më gjithëpërfshirëse dhe një vend ku dinjiteti çdo qytetari është i shenjtë. Le ta bëjmë këtë rrugtim shembull për brezat që do të vinë pas nesh, duke dëshmuar se Kosova jo vetëm i respekton, por edhe i fuqizon më tej vlerat universale të drejtave të njeriut. Vetëm kështu, vizioni ynë për një shoqëri të drejtë, demokratike, të dinjitetshme dhe të barabartë për secilin qytetar pa dallim mund të jetë kuptim plot. Ju falenderit dhe urime 25 vjetorit.